Liderët e partive politike të Maqedonisë së Veriut kanë reaguar në lidhje me situatën në veri të Kosovës, duke e quajtur si sulm dhe provokim të rënd. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti ka thënë se kjo paraqet një provokim të rënd i cili ka një agjend të përcaktuar. Sulmi vrasëtar ndaj shtetit të Kosovës dhe policisë së vendit është sulm ndaj paqes, stabilitetit dhe sigurisë së gjithë rajonit, tha ai. Dënoj në formë më të ashpër sulmin ndaj policisë së Kosovës dhe vrasjen efektivit, si dhe plakosjen e të tjerëve në mëngjesin e sotëm në veri të Kosovës. Kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari në reagimin e tij thotë se ky është një rast alarmant dhe se nevojitet reagimi urgjent i faktorit ndërkombëtar. Dënoj më ashpërsi sulmin e kryer ndaj policisë së shtetit të Kosovës, nga i cili ka mbetur i vrarë një oficer policie dhe një tjetër ka mbetur i plagosur. Ky është një rast alarmant, dramatik dhe kërkoi reagim urgjent nga faktori ndërkombëtar. Kryetari i Lëvizjes Demokratike Izet Mexhiti këtë veprim e ka cilësuar si një provokim të radhës nga Serbia për shtetin demokratik të Kosovës. Sipas tij, tani është koha për të treguar maturi dhe gjakftoci. Akti sulmi të mbrëmshëm ndaj policisë së Kosovës si pasojë të cilit kanë mbetur të vrarë një polic dhe një është plagosur, paraqet edhe një provokim të radhës nga Serbia për shtetin demokratik të Kosovës. Kryetari i Alternativës Afrim Gashi tha se sulmet e tilla mund të jenë shkëndija që mund të krijojnë tension të paparashikueshëm e me pasoja të padëshirueshme për të gjithë ata që besojnë në Ballkanin e paqes e stabilitetit. Duke dënuar këtë sulm si goditje ndaj sovranitetit të Republikës së Kosovës nga Serbia, natyrisht, përmes grupeve terroriste të armatosur atje, i bëjmë thirrje bashkësisë ndërkombëtare, SBA-s dhe BE-s, që të mos lejojnë të na përsëriten skenat e paraqerek shekullit. Kryetari i Lëvizjes Besa Bilal Kasami, vrasjen e policit dhe plagosjen e një tjetri në veri të Kosovës e ka cilësuar si sulm terrorist dhe sulm ndaj paqes në Ballkan. I bëj thirrje faktorin ndërkombëtar që urgjentisht të marr masa, t'i bëj presion presidentit serb që të respektoj dhe zbatoj të gjitha marrëveshjet për njohjen e Kosovës. Të kërkuar që qeveria e Maqedonisë së Veriut të heqë dorë nga projekti serb Ballkani i Hapur. Liderët politik i shprehën ngushëllime familjarëve të policit të vrar dhe shërim të shpejt atij të plagosur. Ata thanë se shpresojnë që forcat e jashtme ta përkrahin Kosovën dhe ta ndëshkojnë Serbinë.